Po lidhur me këtë Esmeralda, theksojmë se Henrietta Ford, drejtoresha ekzekutive e Fondit të Kombeve të Bashkuara për Fëmijë, pra UNICEF, ka deklaruar së fundmi duke bërë një publikim edhe në faqen e saj zyrtare të Twitterit se rreth 10 milion fëmijë në Afganistan kanë nevojë për ndihmë humanitare për të mbjetuar. Gjithashtu, organizata e Kombeve të Bashkuara ka paralajmëruar së fundmi se 1 milion fëmijë afgan parashikohet që të vuajn nga kequshqyerja akute gjatë gjithë vitit dhe mund të vdesin pa një trajtim. Deklarata e UNICEF-it paraqet edhe disa të dhëna të tjera, duke përfshirë këtu se rreth 4.2 milion fëmijë në Afganistan janë jashtë shkollës, pra nuk e frekuentojnë këtë institucion. Këtu përfshihen më shumë se 2.2 milion vajza. Nga ana tjetër, drejtoresha e UNICEF-it, pra Henrietta Ford, është shprehur se gati 435.000 fëmijë dhe gra janë zhvendosur brenda vendit. Kurse gjithashtu ajo është shprehur se ky është një realitet i zymt me të cilin përballen fëmijët në Afganistan dhe gjithashtu ajo shprehet se ne parashikojmë që nevojat humanitare të fëmijëve dhe grave do të rriten gjatë muajve të ardhshëm, kjo si pasojë disa faktorëve, ku përfshihen këtu thatësira e rëndë dhe mungesa e vazhdueshme e ujit, pasojave shkatëruese socioekonomike që ka shkaktuar pandemia e COVID-19 dhe fillimit të dimrit, pra këto kanë qënë disa të dhëna që ka paraqitur UNICEF-i së fundmi.